Mes listës së vendeve që pëlqejnë më së shumti nga pushuesit është edhe qyteti juglindor i Pogradecit. Mes motit e freskët, fshatrave piktoreske, ushimit dhe liqenit që tashmë është në listën e trashëgimive të mbrojtura nga UNESCO, kanë zgjedhur të pushojnë grup mosha të ndryshme. Kemi 2 javë, jemi të kënaqë, ka klimë shumë të mirë, ne vim për vit, kemi marrë dhe një shtëpi këtu, dhe kështu që për vit pushimet në Pogradecit. Me maskë ruaj shëndetin ti, ruajmë nga të tjerët, në qëfëse s'kanë maskë, unë kam maskë dhe ruajmë për vetën time. Pogradeci nuk ka zhgënjur as pushuesit nga vendi fqinj i Maqedonisë së Veriut, që edhe për këtë verë kanë zgjedhur qytetin e vogël për shumë të pasur për të kaluar pushimet. Po Pogradecin neve nuk e kemi zgjedhur vitin të parë si mjet, kemi ardhur çdo herë Pogradec, imi të kënaqur, çmimet janë të mira. Pogradeci për neve shumë i bukur. Unë Pogradecin e vizitoj 4 herë në vit. Duket se pandemia ka dhënë efektin e dëshiruar. Në Pogradec numri i pushuesve është rritur krahasuar me atë të një viti më parë. Kam 2 javë, pasaka për bukuria, shumë mirë, japë, si duket, larkësia ban punë vetë, po dhe të tjerë, zbatojnë. Plazhe që ofron via liqenore nga linje deri në tushemisht, këtë vit janë ridimensionuar, që së pari të ofrojë më shumë hapsira për pushuesit në mënyrë që të ruhet distancimi social. Bashkia Pogradecit pohon se hapsirat akomoduese gjatë fundjavës kanë qenë të gjitha të rezervuara.